Në vitin 2004 kam qenë për arsye pune në Taipei. Dhe më fal, më fal, lexuesit më kërkojnë në fund e emisionit Fredi të sqaroj kuptimin e dy unazave që mban në dorën e tij. Po ta them që tashi, kjo është unaza, unaza e nanës, është unaza e thjeshtë, kjo është unaza e gruas. Janë unaza shumë të thjeshta, me nga një dedikim poshtë. Nuk fshihet asnjë gjë. Asnjë gjë. Çka ka kjo unaza më së thjeshtë? Kaq të qarta sa janë këto ja. Këtu është data e martesës që ka menuesin tim. Sepse thonë mban të njëjtën unazë si mbante Drama kur ishte kryetar bashkie. Jo, unaza shumë thjeshtë. Ka pasi, po se pas Drama të familjes. Simboli i vllazërisë. Shumë. Jo, Rama është shumë thjeshtë, mund të shikosh, po të ketë ndonjë simbol vllazërie. Ja ku i ke të dyja. Vetëm një shënim ka brenda yretit. Atë tan priti frikë. Tash do t'rregoj një histori. Dëgjoj një historinë e Fredit, lutem, ndërkohë që ai kontrollon unazën. Është repar tim i Hoqe, kam mbi 20 vjet që kur i kam vënë si kam hequr asnjë. I Hoqe për audiencën, jo për mua. Kur kam qenë në Taipei, edhe kam gjerë një dark në kulla me lartë në duket nazi që ishte atje me ministrin e jashtëm, i cilin asho që ronte. Dhe e pyeta atë e thash... Në kryeqytetin e Taiwanit, të sqarojmë... Si u zhvillua Taiwani ka shumë, se tha, ne kemi investuar 110 miliard euro, tha, dolar, në Kinë. I thash unë, si u zhvillua Taiwani ka shumë, bas viteve 60, i thash unë. Edhe më tha, po ja, ne u thamë, më tregoj një nga këto prallat që thua ti të orizit e të këtyre, më tha, ne u thamë, tha punëtorve, tha, që të kursenin nga 8 dolare, të fusni në ca organizata që bëm ne, oke, edhe mora një lapë që leturun. Sa punëtor kini patur gjatë se kohaj, 24 miliona ishte më duket atere, në vite 60 kemi qenë, tha, diçka, tha një shifër më të pak, në duket 14-15 milion. Edhe ja bera, i thash, nga 8 dolare, sa punëtor kanë qenë punësuar afërsisht, kaq. Nga kaq, ja bëra të gjitha, i dhashun, nuk dalin as 10 miliard dolar, i dhashun. Kurse ti vetëm në Kinë ke investuar 110 miliard dolar. Edhe gjithë të para që janë këtu, i dhashun, ta shite të bëj një pyetje, se ishim lartë në kullë në katin 20, 30, ku dhjun. E dhashun, të bëj një pyetje, ajo banka atje, i dhashun, Chase Manhattan Bank, kur ka filluar aktivitetin këtu, i dhashun? Në vite 60, tha, okej. Po kjo banka këte, i dhashun, Bank of America, e kujtë, është i thashun e di, jo se di, tha. Është e Rothschildve. Kur ka filluar? Ka filluar dhe kjo, tha, në vitet 67, 70. I thashun, po këta pra më thua, i thashun, që erdhen këta, ju finansuar me para, i thashun, se deshin këta dhe u zhvilluat ju. Po mos deshin këta, do këshin ngelur majmun. Edhe Japonia, që e mundi në vitin 1905 Rusin dhe ambyti flotën carit, u zhvillua për 4-5 vjetë, dhe cari tha, si ka mundësi më mundën këta mua, kur këta unë i di që janë majmun, akoma rojnë me bishta të varu në përpem, e apo da the mund, Jacob Schiff, bosi math i Rothschildve për New Yorkun, i financoj një 7-8 vjetë, sepse cari nuk ju bindeshe, edhe Iran dhe ambytën carit flotën. Edhe këta u bën kështu të fuqishmë. Edhe Kina, që po bëhet ka që fuqishme, po bëhet se po mbytin Trumpin dhe patriotët atje dhe po shkatrojnë Amerikën. Dhe Trumpi i cili e dinte që edhe po të rezistonte me forcë, Amerika do shkatrojnë, e diti që për e të parë Kina ka rrethuar Amerikën, e di që në Meksik janë 150.000 ushtarë, kinezë që prisnin po të fillon të lufta civile Amerike nga Trumpi të ndërynin, në favor të komitetit 300, e di që në Kanada janë 75.000 ushtarë, janë në kuadër gjojat OKB-së, edhe të... Pa kishte Trumpi makinë e kohë, sa Fredi? Skafandra e të barda, që kishte Trumpi makinë e kohë? Do me dhen, edhe Amerikën e bën këta, komitetit 300 e bërë, edhe Amerikën. Edhe o mori aju me votime dhe kërkovi që të mbante në favor të vlerave që kështë kërkovi. Neve, Fred, se emi gati generata të njita, breza të njitë. Neve flasim dhe do më tënë duam të iluminojmë veten, por ngecemi diku sepse flasim për Rockefeller dhe Rothschild që fillesat e tyre kanë në shekullin e 17. Pra ne flasim çfarë na kanë thënë ose çfarë kemi lexuar. Ndërkohë që un jam dëshmitar i kohës së Bill Gatesit. Jam dëshmitar i një njeriu që u pasurua me prodhime, me software, me kompjuter, me programe dhe mbas 200 vjetësh, si duke mbetur. Sër nipi im dhe i nëse i të gjithëve do të flasim me të njëjtin gjuhë siç po flasim ne tani për Rockefeller. Do t'i veshim me mister, do bashkojmë në një komitet të botrumë. Po në kredit që s'kemi fëmineve. Jo kundër familjes.
Bankën JP Morgan, kur diç Morgani, dëgjoj, o Manush, banka JP Morgan, Morgan është një krishter shumë i devotshëm. Dhe të gjithë amerikanët kujtonin se vinin me një kredike një krishteri tyre që të pasurat. Kur vdiq ai, u zbulua që kishte 13% të aksioneve dhe pjesën tjetër e kishin Rothschild. Mirë më fret, Manush, më bëj vetëm një parashikim tjetër. Fredi na i bëri bankat Gogol, ndërkohë që Fredi ka llogari në bankë, bashkëpunon me bankën si të gjithë neve. Do të thënë, mirë më mirë, po jo ne dim banka çfarë mëkatesh kanë apo jo. Nuk e ke di. Po jo ka një mos i futi. Me që ti ke bletmanë në fund të rrethit 4 orë për sot dashur miq. Vazhdojmë me sondazhin. Të lutem. Të lutem një sondazh i cili doli qyteti më erotik se nisëm sondazhin janë kaluar dhe nuk e kemi ofruar. Kërkoj vetëm një. Duket, siç duket, qytetet po bëjnë nxemje për Shën Valentin, për gati 2 javë vjen festa magjike. Është hera e parë që një Shën Valentin do festohet me maska. Radhën e parë shprehin që erotizmin më femëror e gjeni në qytetet Korçë dhe Shkodër, dhe lexuesit kanë vlerësuar e folura e femrave shkodrane dhe korçare ka mjaft erotizëm dhe të josh. Ndërsa ndryshe ndodh me meshkujt, në Vlorë bëhet nami, erotizmin maskullor do ta gjeni buz aty ku ndahet Adriatiku me Jonin. Pas Vlorës, qyteti më erotik për të dyja gjinit mbetet Tirana, dhe lagja më erotike e Tiranës mbetet Astiri. Ina parashikim se vim mbyllje, so, ina mbyllje. Atë, un parashikoj që ashtu si Bill Gates po investon ke tokat bujqësore dhe presim se diçka më shumë se ne dikto bilionerës. Parashikoj që të gjithë deputetët dhe ministrat shqiptar do fillojnë do investojnë dhe këta në toka bujësore, sepse diçka din këta. Ishte diçka për sot, Ina të lutem dil këtu me gjanën më të fundit që këtë lutem, se e për u. Ina u thonë dashë me që u thonë për Dubaj, do këthejt tjetë me ju dhe me ne javës që vjenë, falenderojmë Fred Sakon, Neritanin, Bledmanen, naturisht dhe Inën, ishte diçka dashën miqë. Mos ju ndani Top Channel, lexoni dhe librat e Fredit, dhe takojmë i këtu javën që vjenë.